Atëherë miqtë mi, lajmi kryesor në fakt, edhe që ka qenë dhe gjatë gjithë javës, por edhe sot e kemi lajm kryesor, është ajo që ka ndodhur në Prishtinë. Sot do të fokuzohemi në një deklaratë të kryeministit Albin Kurti të dhënë në një intervistë të gjatë, goxha të gjatë në fakt, për zërin e Amerikës. Fjalia kryesore dhe ajo që mbahet mend, është se Shtetet e Bashkuara nuk mund të përfaqësojnë Kosovën, kështu ka thënë kryeministi Albin Kurti. Do flasim për këtë, edhe për atë çka presim në fakt në rajon për 2023-in me Avni Zogjanin, analist nga Prishtina, dhe me Seladin Xhezairin që na bashkohet nga Shkupi, analist nga Shkupi. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni sonte në Ballkan. Faleminderit. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Atëre, po e filloj me Avni Zogjanin, edhe sepse fokusin e kemi sot në Kosovë, në këtë deklaratë të kryeministit Albin Kurti. Avni, si e gjykonti, ose si mund ta interpretosh më sa, sepse LV në fakt për shumë interpretime? Po, mund duket si një deklaratë tërësisht normale, sepse Kosova dihet si përfaqësohet, dihet kush e përfaqëson Kosovën. Natyrisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partner kryesor dhe strategjik i Kosovës, por mendoj që nuk ka befasi në një fjali, por një kryeministër thotë që unë përfaqësoj vendin tim, sepse këtë, si kush, mundësi këtë përfaqësim ma ka dhënë populli që më ka votu. Ne e kuptoj. Seladin, mendon që është normale që të kemi një deklaratë të tillë? Është normale? E konsideron normale? Edhe unë si Arniu e konsideroj të thosha si normale, por do të shtoja se në gjykimin tim kjo është një farë paralajmërimi se Kosova dhe Serbia janë afër një marrëveshje e cila ka për të garantuar nga faktori ndërkombëtar dhe është përgatitje e terenit për negociata, do të thosha finale, por gjithsesi tepër të vështira. E kuptoj, e kuptoj. Avni, dua të mbesim edhe pak, sepse kjo në fakt është tema kryesore sot, kemi reagime që na vijnë, kemi pasur një reagim të ish kryeministrit Ramush Haradinaj, shumë i ashpër, ndaj Zotit Kurti, patëm reagimin e ish kryeministrit tjetër të Kosovës, Abdulla Hoti, po për të njëjtën temë dhe për të njëjtën çështje. Pyetja ime është kjo, a duhet në fakt që Kosova të tregoj dhe të demonstroj shenja të sovranitetit të saj në raport me Shtetet e Bashkuara? Sepse nëse ne flasim për marrëdhëniet Kosovë-Serbi, sigurisht që kjo është shumë e kuptueshme, asë që do të diskutonim fare. Po kur deklaratat të tila bëhen në raport me Shtetet e Bashkuara, a nuk krijon kjo një ndjesi jo fort të mirë? Shiko, kjo në shumicën e rasteve, deklaratat të tila të kujdon nga qeveria ose nga politika, kanë orë në një kontekst të caktuar, dhe mendoj që s'duhet të nxjerrim nga konteksti deklaratat të tila. Zakonisht vijnë si presion në raport me ndonjë deklaratë, ndonjë përfaqësues të Amerikanë të cilët megjithatë kanë në rol ndërmjetësues. Edhe në këtë rol, shumë shpesh marrin pozicione të cilat jo domosdoshmërisht duhet jenë objektivi qeverisë së Kosovës. Në të presion, kryeministri ose kushdo tjetër që përfaqëson Kosovën në negociata, është tërësisht legjitime që të thotë, dakor, ne jemi në bashkëpunim, në koordinim, në partneritet me Shtetet e Bashkuara dhe Perëndimin përgjithsisht, por është e pa mundur që një përfaqësues i një vendi në një proces negociator të ketë të njëjta qëndrime me ndërmjetësues. Është e pa logjikshme. Edhe mendoj që kjo ka ndodhur në Kosovë dhe prandaj po del si befasi dhe si paradoks edhe si shok ndonjëherë në media, sepse në të kaluarën Kosova s'ka pas pozicion, nuk ka pas qëndrim. Qëndrimi Kosovës ka qenë qëndrimi ndërmjetësuesit. E ndërmjetësuesi gjithmonë e merë, si me thonë, një rrugë e cila është me letë për të arritur një zgjidhje të një situatë, një konflikti. E kuptoj. Avni, edhe e njëta gjë, e njëta pyetje, në fakt do të vlej edhe për Seladinin. I rikthehemi, shkojmë mbrapsht në histori. Kthehemi tek Rambujeja.
kemi pasur delegacionin e Kosovës dhe delegacionin e Serbisë. Delegacioni i Kosovës kishte sigurisht kërkesat e veta, apo kishte edhe pasigurit e veta nëse duhet firmosur ajo marveshja apo jo. Kemi Madeleine Albright, sekretare e shtetit në atë kohë, që vjen dhe bindet pala e Kosovës për ta nënshkruar marveshjen. Rezultati ishte që Serbia nuk e nënshkroi, kemi bombardimet e NATO-s, hyrjen e NATO-s në Kosovë, çlirimin e Kosovës. A mund të kthehemi dhe të jemi prap në të njëjtën situatë tani, pra do të kemi një përsëritje të asaj historie, apo mund të shkojnë gjërat edhe më keq kur Kosova të ketë, nuk po flasim për Serbinë, po flasim për Kosovën, kur Kosova të ketë një pozicion të vetin, le ta quajmë sovranist, por për të cilin nuk do të ketë dakordim apo mirë kuptim nga ndërmjetësuesit ndërkombëtar, veçanërisht po flasim për Shtetet e Bashkuara tani, nuk po flasim për palën evropiane. Nëse më është të adresuar mua kjo... Për të dy në fakt të shpyetja. Po. Dakor. Në procesi negociator nuk fillon me pozicion kompromis, por e ka për qëllim kompromis. E në vazhdimësi, në Kosovë është folër si thush, madje as optimalja jo, por është folër për minimal. Qa mund të arrim ne në minimum në këtë proces? Edhe gjithmonë Kosova ka hyrë në për të tila raunde të tëtime me një farë pozicioni minimalist. Edhe kjo pozicion duhet mundësisht ishte optimal, duhet përcaktuar nga negociata, jo nga fillimi negociata. Në anën tjetër, shumë shpesh, unë e shoh që kjo qasja historike në procesin e negociatave përdoret si argument. Është e vërtetë edhe ndonjëherë duhet edhe mund të përdoret, po jo gjithmonë mund të përdoren krahasime të tilla. Nëse për shembull për Kosovën në Rambuje ka qenë jo e pranueshme, po e detyrueshme pothuajse, që të pranoj një marrëveshje e cila kishte një autonomi e jo pavarësi, ka qenë në kontekst lufte, në kontekst konflikti, në kontekstin kur shumica popullsis, ose ishte e dislokuar, e një pjesë e tyre ishin të ngrirë në përmale nga të ftoftit dhe të rezikuar nga uria, ndoshta. Nuk mund të bëhen referencat të tipa. Nuk mund të themi, hajde tashti të kryojme referencë Rambujen, ku ndodhi kjo që ndodhi, për kontekstin aktual. Mendoj që Kosova të ty pa të tila paragjykime në procesin. E kuptoj, e qartë. Edhe të hynë me një pozicion të qëndrushëm, por jo duke e bërë kompromisin akoma pa u shumë në negociatë. E kuptoj. Siladin, mendon që kemi disa gjëra që duhet i mësojmë nga historia e negociatave Kosovë-Serbi? Që të mos përsërisim gabimet, jo për gjë tjetër. Unë kujtoj, Linda, se prafërsisht po përsëritet në taborin shqiptar, në taborin e Kosovës, ajo që ndodhte ato ditë të mëdha, dhe të thosha për fatin e Kosovës në Rambuje, kam parasysh këthimin e delegacionit nga Kosova për, si që tha, për të konsultuar në bazë dhe saksisht mbaj menë si sot një takim, një ardhje të liderve politike të Kosovës në hotelin Aleksandar Palas në Shkup dhe nuk ishte se të dyja palet ishin me një qëndrim. Po t'i kthehem tani këtyre zhvillimeve aktuale, ne në portalin ku punoj në klubin e debatit politik, intervistën e Zotit Kurti e kemi publikuar, ritransmetuar me titullin Ne duam njohje në reciproke në qendër, Beogradi don asociacionin e komunave serbe, me shumicë të popullsisë. Kjo, po përsëris, jam duke dëgjuar edhe palën e Prishtinës, edhe atë të Beogradit, kam parasysh edhe ato bisedimet që tha se ishin të fshehta me dyert të mbyllura në Zvicër. Gjykoj se të dyja palët janë duke i përforcuar, të konsoliduar qëndrimet e tyre në mënyrë që në atë që do të quaja finale e madhe të ulen me qëndrime
të kristalizuara dhe do të jetë faktori ndërkombëtar Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ato që do të duhej të jenë garant të një marrëveshje që do të jepte fund këtij konflikti prej mëse disa dekadash. E kuptoj. Atyre, ti rikthehemi edhe një herë, po duke diskutuar ndoshta nga një këndvështrim tjetër. Avni, jemi në këtë fazë kur pritet, të pak në këto janë paralajmërimet, që duhet të përmbyllet marveshja për normalizim të plot të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Negociatorët dhe ndërmjetësuesit janë ata që janë, nuk i zgjedh në fakt as Kosova as Serbia, pra kemi Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Jo rastësisht do të kemi këto vizita të nivelit të lartë, qoftë në Prishtinë, qoftë në Beograd, kemi Chole, Escobar, Lajçak, të dërguarit e Francës dhe Gjermanisë, kemi të dërguarin britanik që ishte në Prishtinë. Pra, ndërmjetësuesit ne nuk i zgjedhim. Ndërkohë që kur ulemi në tryezën e negociatave, problemi është, dhe ajo që diskutohet në fakt është, cili është ai që konsiderohet pozicion maksimalist apo minimalist në Prishtinë dhe cili konsiderohet maksimalist dhe minimalist në Beograd. Sepse duke pasur këto të dyja, ndërmjetësuesit në këtë rast do të përpiqeshin që të arrinin në një kompromis. Kompromisi nënkupton lëshime nga të dyja palët, apo jo? Pra, për ta thjeshtuar pyetjen, në Prishtinë, se kjo na intereson, cili është pozicioni maksimalisht, cili është minimalist? Dhe ku qëndrojnë Shtetet e Bashkuara në këtë? Patketësisht, kur do që flasim për një pozicion maksimalisht në Prishtinë, për arsye pikrisht historike, edhe sidomos të historisë negociatave, një kërkesë krejtësisht normale në Kosovë duket nga polak kosovare, duket maksimaliste. Për shembull, nëse ti thuaj që Serbia duhet të pranojë përgjegjësinë për atë që ka ndodhur pra Gjendinë e Kosovës, kjo duket maksimalist. Ndërkohë që pas një tragedie, do të ishte krejtësisht normale që për të futur në bisedime me një shtet që me cilin ka pas një histori konflikti, do të duhet të ishte kërkesa për të pranuar përgjegjësinë për atë që ndodhi. Por kjo thekson si maksimaliste. Në Kosovë dhe edhe në diplomacinë ndërkombëtare kjo thekson maksimaliste, për shkak të qëndrimeve tërësisht po thyse inekzistente nga pala kosovare në tërë procesin negociator. Do me thonë, pala kosovare në vazhdimësi ka pasur po atë pozicion që ka pasur ndërmjetësus. Asnjëherë nuk ka pasur pozicion të tij. Edhe duke qenë kështu, ndërmjetësusit, si që thash edhe më herët, vazhdimisht tërkojnë atë easier pace, atë rrugën më të lehtë për të arritur një qëllim, e zakonisht këtë qëllim arrihet duke marrur nga ai që është me më pak qëndrim, e duke dhënë te ai që mban qëndrimet e fortë. Ne jemi duke folur me një Serbi e cila nuk ka lëvizur as një milimetër për këto 15 vjet. Gjatë tërë këtij procesi negociator nuk ka lëvizur fare. E në anën tjetër jemi duke folur për një Kosovë që ka pasur koncesione të vazhdueshme e të cilës prapë kërkohen koncesione. Domethënë, nuk është e vështirë të flitet për një pozicion maksimalist, sepse normalja në Kosovë konsiderohet si maksimal. E kuptoj. Një nëm pyetje të kësaj, sepse duat pyetje dhe Siladinin për të njëjtën gjë. Në fakt, pyetja do të ishte e njëjtë. Avni, a ka dikush në Kosovë që mendon që mund të ketë një sukses në negociatat për normalizim të plotë të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, pa pasur në krah Shtetet e Bashkuara? A ka dikush iluzionin që mund të arrijë një marrëveshje të tillë vetë? Jo, askush nuk besoj që mund të, sidomos, nuk mund asesi të ketë një sukses duke mos pasur një koordinim, ose pa tjetër që nuk duhet as të mos mendohet në një konfliktim ose kontradiksion në raport me faktorin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë një person. Një person dhe njëherë bjen mesajet e përzira. Për shemull, ka pas diplomat Amerikan që gati në mënyrë apologetike kanë folur në mediat sërbe për vëmërdimet në kone e Miloševićit. Më thonë, mund të ketë diplomat të tijo... E keni fjallën për Grenell, apo jo? Pa fund, edhe nuk është vetëm një, ka plët raste në të cilat diplomatë amerikanë
duke provuar që të shtyjnë në teren atë misionin që e kanë, për shembull, nëse flasim në raport me Beogradin, misioni i politikës së jashtme amerikane që ta tërheqin sa më shumë Serbinë nga Rusia e ta kthejnë në Evropë. Në këtë mision ndonjëherë kalojnë edhe linja tradicionale të politikës amerikane. E tani, imagjinojeni ne si shoqëri të ishim pajtuar 100% me Grenellin, i cili më vonë ka bërë deklarata skajshmërisht pro-serb. Edhe çka themi, sot e ka kuptu shumica e atyre që dje thoshin që nuk mund të futemi në konflikt me Grenellin ose me këtë që ishte rreth kësaj administrate, e kanë kuptuar që ka qenë drejt mos pajtimet që i ka pas vetë vendosje me Grenellin. Pra, nuk mund të ndërtojmë, si me thonë, partneritet duke u lidhur vetëm me një diplomat. Tani, a punon Kosova mjaftushëm që të punoj më thellë me diplomacin, me State Departamentin, me administratën e Biden, unë atë nuk e di. Por, mendoj që mos pajtimi me një diplomat për një moment, nuk është kundërshtim me Amerikë, është mos pajtim me një çështë në lidhje me qëndrimin e këtij diplomati ose zyrtari me një çështje të caktuar. Ne kuptoj. Unë vetëm edhe nëse mundem lindë atë. Po patjetër, patjetër, patjetër. Unë kam pa që në këtë proces shumë shpesh pritet me një farë lloj determinizmi. Do të thonë, është një moment, një deklaratë, një vizitë, një takim konsiderohet si përfundimtare, ultimative dhe të pa opcion, pa alternativë. Gjithmonë ka një alternativë. Unë mendoj që jemi duke folur për çështje shumë të rëndësishme, prandaj Kosova nuk ka pse ngutet, se nuk po humb në afat të shkurtër asgjë Kosova, humb Serbia, sepse është në afër integrimit evropian se sa Kosova. Prandaj s'duhet të kemi nguti. Do t'i studiojmë gjëra, do të pëndohemi që të rezistojmë propozimet jo të mira me... E kuptova. Siladin, mendojnë që Kosova mund apo duhet të sillet si sovraniste, le të themi kështu, në raport me Shtetet e Bashkuara. Se kjo është pyetja që deshëm ne do t'a bëjmë tani. Po unë gjykoj se Kosova... do të duhet të ndjekë politikën e vetë parimore, por natyrisht se pa aleatët, le të them, historik dhe në radhë të parë pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vështirë se do të mund të bëj ndonjë hap përpara, ndonjë hap konkret, dhe më mban shpresa se i dërguari i posaçëm amerikan Escobar, po pse jo edhe ambasadori amerikan në Beograd, Chris Hill, së bashku me të dërguarit e posaçëm të Francës dhe sidomos Gjermanisë, pa përjashtuar këtu as edhe përfaqësuesin e mbretërisë së bashkuar, do t'ja dalin që, si kundër thuhet, duke ndjekur politikën e kulaçit e të kërbaçit, të bindin të dyja palet për të arritur një zgjidhje që do të ishte kompromise, gjithnjë duke marrë parasysh për shkallëzimin e luftën në Ukrainë që nuk është se nuk ka impakteve në rajonin e Ballkanit Perëndimor, dhe shto kësaj edhe aspiratat e Rusisë për dominim këtu në Ballkanin Perëndimor, situata bëhet edhe më alarmante dhe kjo do të duhet të jetë shtytje për ta mbyllur këtë çështje. Ndërkombëtar që ta mbyllin këtë çështje për të mos pasur edhe një vatër të re të krizës, e cila nuk do të linte indiferent gjithë Ballkanin Perëndimor, përfshirë këtu dhe Maqedoninë e Veriut, pse jo edhe Malin e Zi e Bosnjë e Hercegovinën. E qartë, sepse ajo është një proces domino, pastaj ato të gjitha lidhen me njëra tjetrën. Ajo që ka ndodhur në Kosovë, apo më saktë të themi në veri të Kosovës, do të reflektohej qoftë në Bosnjë e Hercegovinë, qoftë në Malin e Zi, edhe në Maqedoninë e Veriut. Domethënë janë procese që sigurisht pasqyrohen pastaj tek njëra tjetra. Edhe një pyetje kam që në fakt për të mbyllur pjesën e dialogut dhe rolin e Shteteve të Bashkuara në të.
Ani, Kosova dhe në fakt as kush nuk e ka as mundësin dhe as luksin që të zgjedh se cilët do t'jenë përfaqësuesit e shteteve të bashkuara me cilët do të negociohet. Ajo që ne dim kur ata vinë është që ata përfaqësojnë shtetet e bashkuara. Unë pyetjen e kam pak a shumë të ngjashme, por do doja një përgjigje më të drejtë për drejtë. Cili është kufiri i dëgjueshmërisë dhe pa dëgjueshmërisë në fakt të Kosovës në raport me ndërmjetësuesit amerikan? Pra, deri ku është e gatshme qeveria Kurti që të dëgjoj të dërguarit amerikan dhe nëse ka vija të kuqe në raport me shtetet e bashkuara, cilat janë ato? Shikoj, ne nuk mund të flasim për vija të kuqe ndaj askujt përveç se ndaj Serbisë. Kjo është gjë e mirë, kjo është gjë e mirë. Kosova është shtet i pavarur, sovran, dhe mbi këto principe shkon në negociat. Nuk, sovraniteti, tërësia, unitet i shtetit të Kosovës nuk negociat. Kjo dje, sepse nuk është kjo që e ka vendos kryeministri Kurti ose qeveria aktualisht, e ka vendosur ky qytetar kur ka votuar të qeveri. Kjo qeveri në vazhdimësi ka qenë qartë në lidhje me këtë çështje. Edhe ka dalur, ka kërkuar votën e qytetarit për ta mbrojtur këto principe, këto parime për të. Kështu që në fakt gjysma e popullsisë, Avni, në fakt gjysma e popullsisë, sepse votat e vendosjes janë gjysma e popullsisë, gjysma tjetër pastaj ka votuar për opozitën apo jo? Që thjesht është numrash, thjesht është numrash. E kemi zgjedhë një sistem demokratik. Pa tjetër, shumica vendos. Shumica zgjedhë një qeveri. Dhe që kjo qeveri pastaj në bazë të asaj që ka folur, gjatë kur ka kontaktuar qytetarin, kur i ka treguar qytetarit për çka po del zgjedhje, në bazë të kësaj do të vazhdoj qeverisjen e vend. Në këtë rast, një nga shtyllat e politikës së vetëvendosjes, jo vetëm në zgjedhjet e fundit, në vazhdimësi, ka qenë edhe qëndrimet parimore në lidhje me sovranitetin, unitetin, tërësin teritoriale të vendit. Kjo ka qenë e qartë për qytetarët. Mirë, dakor, kanë votuar 52%, por edhe një pjesë e konsiderueshme e tyre nuk ka dalur fare në zgjedhje. Nuk mund të paraqitojnë që ata janë për të bërë kompromise. Qytetarët, shumica e qytetarëve në Kosovë që kanë votuar të qeveri, janë kundër kompromiseve të cilat do ta dëmtonin. Në qartë. Në qartë. Atëre, po, ndjesë se po ndërpres, Avni, por ajo që kuptoj unë nga kjo që po thua është që politika e qeverisë së Kosovës në raport me dialogun përfshi këtu edhe ndërmjetësuesit ndërkombëtar, qoftë Shtetet e Bashkuara, qoftë Bashkimi Evropian, do të pasqyroj atë qëndrim që vetëvendosja ka pasur më parë, kur ishte në opozit. Pra, pushteti ose ardhja në qeveri nuk e ka ndryshuar këtë qasje. Është e saktë? Natyrisht që jo. Shiko, ne jemi duke folur për një politikë ose s'pa, po unë kam vidin të tillë, edhe kur jam bashku vetëvendosjes, kemi folur për një subjekt politik i cili thot atë që mendon dhe do të bëj atë që thot. Kjo është modeli i demokracisë i... E kuptoj. E kuptoj. Këtu shqip, kushtimisht të edhi për politikës. E kuptoj, e kuptoj. E kuptoj. Kemi në fakt një problem të vogël me internetin, me Avni Zogjanin, analist nga Prishtina. Nuk e di nëse dëgjojmë i tani, por ndërkohë që rregullohet linja internetit, vazhdoj me Seladinin. Seladin, më dëgjon besoj, po. Po, dëgjojmë, Linda. Po, po. Atëre, pyetja në fakt është e njëjtë, sepse ky është një precedent që nuk vlen vetëm për Kosovën. Pra, nëse në vendet tona të rajonit, përfshi Maqedoninë e Veriut, ju jeni në Shkup, përfshi Malin e Zi, Shqiprinë, në Shqiprinë tonë ballkanike, bëhet fjalë për Bosnjë Hercegovinën apo Greqi, Turqi, shkojmë pak më në jug. Nëse do të kishim një politikë të tillë, pra politika sovraniste në raport me qoftë me Shtetet e Bashkuara, qoftë me Bashkimin Evropian, ku do na çonin? Pra, a ka rrezik në këto politika?
kujtoj se aspiratat e Ballkanit Perëndimor për të integruar në familjen evropiane e vën pak në pikpyetjat për kufizimin klasik të sovranitetit, por t'i kthejmë çështjes bosht. Cili do të ishte efekti negociatave të ndërprera, të vazhdueshme, të stërzgjatura mes Kosovës e Serbisë, duke njohur katërcifërisht qëndrimet e të dyja palëve që janë katërcifërisht kundërta, patjetër që me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar të dyja palët të ulen dhe të arrijnë një marrëveshje. Marveshje me të cilën, këte e thunë, edhe vëzhguesit ndërkombëtar nuk ka për të qenë asë njëra pal e knaqur. Prandaj, i përmende këto vatrat potencialit të krizës, gjykoj se kjo është një kamban alarmi për kancelarit përëndimore që ta mbyllin këtë konflikt prej dekadash mes Kosovës e Serbisë dhe përshkak se prioritete pranoi qeveria e Kosovës apo jo, bisedimet Prishtinë-Beograd janë imponuar si një ndër prioritetet, jo vetëm të thoshat qeverisë e Kosovës e të Serbisë, por edhe të diplomacisë euroamerikane. Prandaj, gjykoj se duke pasur parasysh vatrat e tjera të krizës në këtë kontinentin ton, pa përjashtuar edhe ato të lindjes së mesme, faktori ndërkombëtar gjykoj është tepër interesuar që të mbyll këtë çështje si vjet. E qartë, e qartë. Selarin Xhezairi, të falenderoj shumë që ishe me ne sonte në Ballkan. Nuk patëm shumë kohë për të folur gjatë për atë çka presim në fakt në 2023-in, por në ditët në vazhdim, ju e dini tashmë që ne kemi Ballkan Update nga e hëna në Tente dhe kemi emisionin Ballkan çdo të premte. Kështu që do të kemi mjaftueshëm hapësirë për të hyrë pak më në thellësi në atë se çfarë na pret në 2023-in pikërisht në këto shtetet tona të Ballkanit që her pas here kthehen në kriza, edhe kur nuk ka kriza ndonjëherë krijohen. Herë për arsye reale, herë sepse dikush dëshiron të krijoj kriza. Kështu që do të vazhdojmë të diskutojmë. Avni Zogjani, që patëm problemin teknik dhe nuk arritëm të mbyllim tamam bisedën, e falenderoj shumë që ishte me ne sonte në Ballkan. Nuk e di nëse e kam tani për të mbyllur, kemi pra problem teknik, gjithsesi. Faleminderit shumë të dyve, diskutuam gjerësisht në atë në faqë që ka qenë tema sot, dhe është tema sot, dhe ka të bëj me një qëndrim të shprehur qartë të Kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, që ngjan më shumë me një mesazh të qartë dërguar edhe Shteteve të Bashkuara, duke pasur parasysh që është dhënë përmes zërit të Amerikës, që Kosovën nuk e përfaqësojnë Shtetet e Bashkuara. Pra, Kosova përfaqëson veten. Është ky qëndrimi sovranisti kryeministit Albin Kurti, që në fakt nuk është i ri. Ne pas një bloku reklamash do të shohim edhe një material për të parë se çfarë ka thënë zoti Kurti kur ishte në opozit dhe çfarë thot tani që është shefi qeverisë, kryeministri i Kosovës. Kalojmë në një blok reklamash edhe rikthehemi prapë bashkë.